Përmbytjet po i shohim kudo, aq më tepër në Shqipëri, gjatë këtyre 20 viteve është dëmtuar infrastruktura kulluse. Përmbytjet i shohim në Itali, në Gjermani dhe në vendet zhvilluara europiane, por kjo do të thotë që ne nuk duhet jemi solidarë dhe prezent, siç kemi bërë gjatë gjithë këtyre ditëve, kemi qenë prezent me të gjithë banorët e qarkut Durrës. Jemi sot duke shpërndar ndihmë mbi 1000 familje, të cilat kanë nevojë për këtë ndihmë. Ai natë që të mërshme, le të shpresojmë që me ndihmat që janë ofruar dhe nga donatorë ndryshëm, dhe të kemi mundësinë që nëpërmjet këtyre ndërhyrjeve ne të eliminojmë shkaqet nga e cila ndodhi përmbytje. Çdo gjë është evidentuar dhe çdo gjë do të shpërblehet sipas vendimit të shitjes ministrëve për situatat e tilla. Garantoj popullin e qytetit tim, përveç financimeve që kemi ne, përveç aftësive financiare që ka Bashkia e Shijakut, pjesën tjetër do të amulojnë emergjencët civile dhe shteti shqiptar. Dëmet janë goxha të konsiderueshme, ne jemi në fazën e parë të evidentimit të dëmeve dhe shumë shpejt mbrenda këtyre ditëve, sepse afati është 15 ditor dhe unë do ta përmbush me sukses, do bëhet dhe vlerësimi i të gjithë dëmeve reale, shtëpi me shtëpi, ku ka ndodhur, ku ka hyrë ujë dhe ka vërshuar në këtë ditë të vështirë që ne kaluam.